Përshëndetje të gjithëve. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka pasur një sër projekt vendimesh sot për të kaluar, të ndara sigurisht në dy grupe, ato të energjisë dhe ato të infrastrukturës. Do ndalesha fillimisht tek projekt vendimet që prekin fushën energjetike, duke qënë si një nga fushat më sensitive në këto momente, e prekur nga kriza globale, kështu që ne na duhet çdo ditë punojmë për mitigimin e kësaj krize dhe për të krijuar të gjitha mundësitë e mbrojtjes së abonentëve tanë. Kështu që sot është marrë vendimi për ofrimin e garancisë sovrane për të vënë në dispozicion të sektorit energjetik 10 miliard lek, të cilat do të krijojnë kushtet për të mbrojtur të gjithë fashën e abonentëve familjarë dhe ato të biznesit të vogël. Kjo është një strategji që ne e kemi shpallur që në fillim të muajit tetor, së bashku me shpalljen e emergjencës për krizën energjetike. Duhet kemi parasysh që pa dyshim çmimet e larta globalisht sot janë një problem mjaft i madh, por nga ana tjetër ajo që na shqetëson sot më shumë është mungesa e sasive energjetike në treg, të cilat janë të konsiderueshme në mungesat e tyre në të gjithë zonën e Ballkanit, por sigurisht në Europë, dhe kështu ajo çka ne po bëjmë përmes të gjitha akteve ligjore, po krijojmë një mundësi për të arritur dhe për të siguruar këto sasi dhe sigurisht me kontratat gjata të cilat do të na japin mundësi për të pasur edhe çmime më të mira se sa ato që sot tregtohen në treg përmes bursave. Ose më saktë dy projekt vendime të tjera të rëndësishme që kalojnë sot janë shpronësimet që i hapin rrugë ndërtimit të dy linjave, asaj 110 kV të asaj 220 kV. Që të dyja linjat janë linjat të rëndësishme, të cilat ne i konsiderojmë investime kritike, pasi siç e dini për shkak të emergjencës energjetike, të gjitha investimet e tjera në të tre kompanitë, sipër Kesh, sipër OSHE Group dhe sipër OST, janë tashmë të stopuara, të ndaluara deri në një moment të dytë. Vetëm investimet kritike, të cilat kanë të bëjnë drejt për drejt me rrjetin e shpërndarjes, me rrjetin e transmetimit apo me prodhimin, do të vazhdojnë të funksionojnë. Kështu që dy projekt ligjet sot për shpronësimet edhe një herë i japin një mbështetje fushës energjetike dhe le të themi funksionit të mirë fill të gjithë sektorëve të kësaj fushe. Siç e thash dhe më parë, prioriteti ynë padyshim është krijimi i mburojës për abonentët familjarë dhe për abonentët e bizneseve të vogla, por sigurisht duke u kujdesur edhe për gjithë ata abonentë të mëdhej, të cilët kërkojnë që të blejnë nga operatori i tregut të lirë, pra i cili është pranë një nga kompanitë BIA të OSHE-s, por edhe të abonentëve tensionit mesëm, pavarësisht se reforma parashikon që ata dalin gjithashtu në treg të lirë. Duha të përmend gjithashtu dy ndryshime që kemi bërë sot në VKM 822, VKM-ja që parashikon të gjithë rregullimin e burimeve të energjisë së rinovueshme, që të dyja ndryshimet në pikën Q dhe në pikën E janë bërë për të facilituar investimet vendese në energjinë e rinovueshme, duke pasur transparencë pa dyshim, por duke i dhënë mundësi investitorëve shqiptarë, sigurisht pa ndaluar dhe ata të huaj, që të bëhen pjesë e të gjitha garave që ne kemi hapur gjerëm sot, pa i vënë detyrimet të cilat pengojnë një pjesë të këtyre investitorve, si që është eksperienca apo si që është sasia e parave që ata duhet kenë në dispozicion para nisjes së projektit. Ky është një moment kur diversifikimi i burimeve të energjisë, pavarësisht të kanë nisur prej kohësh, është më i rëndësishëm se kur. Ne, pa dyshim, kemi strategji afatgjatë të diversifikimit të burimeve prodhuese vendase, sigurisht mbështetur mbi energjinë e rinovueshme, por sot më shumë se kur kërkohet nxitje dhe përshpejtim i këtyre proceseve. Do vazhdoja më poshtë me pjesën e infrastrukturës, shpronësimet projekt ligjet për projekt aktet për shpronësimet që ne kemi kaluar sot, janë dy projekt akte të rëndësishme që i referohen qytetit Patosit dhe qytetit të Vlorës dhe që pa dyshim i hapin rrugë vazhdimësisë së projekteve përsa i përket rilindjes urbane të njësura prekosh në këto qytete. Faleminderit.